Fondi i zhvillimit shqiptar ka njoftuar se kanë përfunduar procedurat e tenderimit të kontratës së investimit për rikonstruksionin e shoditores Taulantia Durrës me një fond limit prej rreth 363 milion lek të rinj. Fondi shqiptar i zhvillimit thot se kohëzgjatja e realizimit është 18 muaj nga data e fillimit të punimeve. Me sa duket ky investim do të përfundojë në fund të vitit 2020. Projekti për rehabilitimin e shoditores Taulantia të qytetit të Durrësit ndërtohet duke u bazuar mbi tre objektiva kryesore: ripërcaktimi i raportit të kësaj zone me zonat urbane pranë saj, ripërcaktimi i raportit të qytetit me detin, si dhe realizimi i një parku të vërtet për t'i ofruar qytetit më shumë hapësira publike. Hapësira e gjelbër prezentohet si një grup copëzash dhe lulesh të vogla, shëtitorja pranë detit shfaqet si një hapësir e shtruar pa një raport të vërtet me ujin. Në mbrëmje, kjo zonë është e ndriçuar pak dhe në mënyrë jo homogjene. Ndërhyrjet që po zhvillohen në rrugën Taulantia kanë filluar një projekt për rikualifikimin e saj, i cili duhet të jetë i përfunduar dhe i sakt. Në këtë moment, marrëdhëniet me qendrën nuk janë të lehta dhe të përcaktuara qartë. Edhe një hapësirë e re është e disponueshme në lindje pranë portit. Kjo hapësirë përfaqëson një mundësi për të gjithë qendrën duke u bërë pjesë shëtitores përgjatë detit. Projekti strukturohet duke rimarrë për masat dhe duke krijuar lidhje të forta me qendrën dhe me hapësirën urbane, së cilës i referohet. Rrugët që vijnë nga qyteti hyn në park, krijojnë konfiguracione dhe lidhen me vijën bregdetare duke krijuar mundësi për lokalizimin e pikave të rëndësishme, siç janë sheshet e krijuara në det.